Goca dhe çuna, e di si është puna. Unë kam një problem shumë serioz se kudo që të shkoj, dua të shkëlqej unë e para dhe gjithashtu edhe parfumin që hedh dua që të ndihet mbi të gjithë njerëzit, e kuptoni? Dhe të jem të jetë parfumi im që të ndihet, jetë parfumi i tjerëve, mos jam kështu domethënë, natyrë e tillë. Dhe këtë gjën këtu ma siguron vetëm Natural Vita me parfumet që i ka super origjinale, janë esencë origjinale franceze, Franca mbahet për origjinalitet produktesh, si në prokurimin e pamjes jashtme, gjithashtu edhe për parfumet, dhe mbi të gjitha parfumi im i preferuar është Bitter Peach i Tom Ford, që nuk e keni idenë me një spruco, domethënë, s'ka nevojë me hedh shumë një, mjafton një, e lënë të iki aroma e parë, dhe nuk e di, është një aromë që jo e adhuroj, por domethënë e adhuroj ekstremisht shumë, është një aromë sensuale, është aromë e ëmbël, sensuale dhe provokuese. Unë provokuese, parfumi provokues, që vetëm Natural Vita ma garanton këtë gjë. Dhe gjithashtu, jam kokë e zgjut unë, përveç kësaj që është me spruca, kam marrë edhe një version që është vetëm esencë, a? Është vetëm esencë që ka vetëm esencën e bitter peachit dhe e bën te kjo pjesa mbrapa te veshi që të mbaj aromë më shumë dhe është esencë origjinale. Pra, e merr edhe me spruco, e merr edhe me rulo, quhet kjo, dhe e sprucon, domethënë e vë vetëm këtu edhe ndjehet era, mos u lan ju edhe shifeni, a do i era apo jo, nuk ikën aroma, s'ka shans t'iki aroma. Këto nuk është reklam, se ja ku kam mbaru edhe bitter peach tjetër. Nuk e di domethënë, Natural Vita garanton, o, nuk e keni ide ju sa ndihet kjo era e parfumit tim. Në ambientin ku rri, për shembull në ambient të punës kontribon vetëm aroma e parfumit tim. Kudo që kaloj, ndihet ku, domethënë ndihet ekstrem shumë, ndihet shumë dhe nuk bezdis era, se nuk është nga ato aromat e rënda që thotë është ajo që të bën me dhimbje koke, jo, jo, se mua më bëjnë parfumet me dhimbje koke, po kjo, domethënë këto aromat e Natural Vitës janë natyrale bimore dhe realisht janë më të mirat. Kështu që ju kam thënë, faqen e Instagramit, po ju lë tag përsëri faqen e Instagramit të Natural Vitës, dyqanin fizik e dini tashmë, sepse është te rruga 5 Maj tek qendra Concord në Tiranë, dhe mjafton t'i shkruani si për meshkuj si për femra, shifni janë të gjithë një gamë parfumesh, produktesh tjera, kështu që po ju lej tag edhe zgjidhni çfarë doni. Nuk e keni idenë, po ndjetët aromën e bitter peach në për rrugët, vërdall te andej, dijeni se jam zemra juaj. Dhe mbi të gjitha ju që jeni fansat e mi, nëse doni që të nuk më keni dot afër dhe doni të më keni afër, merrni parfumin e bitter peachit se është e njëjta gjë sikur më keni mua aty. Ju puq.